sepse mund t'ju them kjo vështrim personal, në atë që ka po duket si një triumf i një vendi tjetër ndaj vendit ton, ne eventualisht kemi një komunikim atë rregull që të shohim se si mund dalim nga situata që ne ndim të gjithë kolektivisht. A e kundërt apo ndodhë dhe nuk është në regull që të them direkt në atë që ka unë e shosë si triumf të Serbis, partit politike shqiptare të binë apo të binë në nivel në qëfare kanë ra, që qeveria të përdor mekanizma cilat apo policinë në mënyrë që nuk lejohet që të përdoret në një shtetë demokratikë, dhe që subjekti cilit i takoj unë të tentoj me dhunë t'i hek grillat nga qeveria. Kjo nuk është situatë normale.